Po, sot rreth orës 14, stacioni policor i Podujevës ka marrë një informacion se në shesh janë dëgjuar të shtëna me armë zjarri. Njësitë relevante ju kanë përgjigjur rastit, kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe si pasojë e përdorimit të armëve të zjarrit janë të plagosur katër persona, tre të cilët kanë qenë të përfshirë drejtpërdrejt në incident dhe një kalimtar i rastit për fatkeqësisht, edhe i cili për fat të mirë ka lëndime të lehta trupore. A dihen ende arsyet e këtij konfliktit? Për motivin nuk mund të them ende sigurt, për arsye se jemi në fazën e parë të grumbullimit të informacioneve dhe posa të kuptojmë motivin, me siguri se do t'ju njoftojmë. A ka ende të ndalum prej policisë të dyshuar të përfshirë në rastin? Ne informacionet që i kemi dhe në bazë incizimeve që kemi nxjerrë nga vendi i ngjarjes, tre personat që kanë qenë drejtpërdrejt të përfshirë janë të lënduar me armë zjarri, siç e potencova, dhe të njëjtit po trajtohen për momentin në urgjencën në QKUK në Prishtinë. A dihet nëse kanë lidhje familjare të përfshimit në këtë incident? Po, kanë lidhje familjare dhe kjo mund të jetë motivi, por saktësisht për motivin nuk mund të themi ende asgjë. Është thënë deri tash që është i përfshirë në rast tërthorazi ose ka qenë në vend ngjarje dhe një zyrtar policor civil, cili ka qenë roli i tij dhe çka ka bërë tamam në këtë rast me detaje që dihet deri tash? Po, siç e potencuat edhe ju, zyrtari policor ka qenë në rroba civile, është hetues i stacionit policor të Podujevës dhe ka qenë në detyrë zyrtare dhe ka intervenu dhe fatmirësisht ka ndiku që rasti të kushtimisht të them të parandalohet ndoshta edhe ndonjë lëndim apo plagosje tjetër.